Për herë të parë që nga viti 2017, zviceranët janë shqetësuar për gjendjen e tyre financiare. Sipas një sondazhi të Institutit InnoFact, 27.5% të anketuarve besojnë se gjendja e tyre financiare do të përkeqësohet në vitin 2023. Në një anketë përkatëse për vitin 2022, kjo përqindje ishte vetëm 15.9. Për të ardhurat mujore deri në 4.000 franga, përqindja atyre që presin përkeqësim të financave arrin në 41.8, për të ardhurat ndërmjet 4.000 deri në 8.000 franga, norma është 28.1%, ndërsa për të ardhurat mbi 8.000 franga është e kufizuar në 21%. Në gusht 2022, inflacioni në vendin alpin kishte arritur në 3.5%, norma më e lartë në 30 vjet, por shumë nën mesataren e eurozonës. Rritja e atërbohej kryesisht importeve, të cilat u rritën me 6.7% në bazë vjetore, ndërsa çmimet e mallrave të prodhuara në vend u rritën me vetëm 1.6%, që atëherë inflacioni ka ardhur duke ulur dhe në dhjetora sërish 9.3%. Për vitin 2023, Banka Qendrore Zvicerane parashikon inflacion prej 2.4%, ndërsa Credit Suisse flet për 1.8%. Por banka tjetër UBS paralajmëron se zviceranët po vuajnë humbjen më të madhe të fuqisë blerëse në 80 vjet, pasi rritja e pagave në janar 2022 nuk ishte më shumë se 1.1%. Në sondazh, 71.2% e të anketuarve u shprehen se inflacioni ka pasoja të rënda deri shumë të rënda për buxhetin familjar. Analistët theksojnë se në vitin 2022 janë shënuar rritje veçanërisht të ndjeshme në tarifat e ngrohjes, që arritën në 50%, në biletat e avionëve me 23.8% dhe karburant me 10.8%, që nga maji 2005 kostoja e ngrohjes është arritur me 205%.